Po ta se me përshëndet Rubin. Okej, okay, falënderit. Stofin e ju, një gruaj jam ja u tranuese, ja u dëfë mja bleni televizor 800 euro, se një nuk na i rëke, e thashtë i thëmë që na i tranoj grote nonët e Rubi, se di që o buëm e to. Përshëndes, falënderit që më ke telefonu, mësëm qëtë cikletash, hajde, qa, tëng, hajde rëpë ka lëbjit, tëng, a, i pas ka publiku Florenti, Përshëndetje Rami, studi të gjarjeti. A mos jenë në rrugë ndoshta, në Levizit? Në të ashtë të vëzit, për shpe. A, okej, okay, perfekt. Shka të ka bo me qeshë të fundë, mikështu? Sumë mi Rubi, një barcolet tje prej një shukit, ma të regoj, tha, ishkon sa një preft, tha, në katun, tha, një përlis të kishë ndu aty, tha, s'kishë pas të unë njëri më fshatë vetin pa dënu. Me okay. Punë, shka ka posë. Okay. E, tha, vish një prift që në kishë dënu në kur, tha dhe, po vjen, tha, prifti me bicikl, tha, penol, tha, polici, për thot, prift, tha, ketë kitë mahol, ketë kitë katon, tha, ti kom dënu, vetëm ty ju. Edhe për i gjithë, po, në, tha, jam i drejt, tha, të zotin e kam përpora, bipin për masat, e, që të të prita, tre vetë ma tërë, s'ki drejt. Oh, fandit, gëns, fantastik. O, Allah, hile, Robert, nëse që demi si uni, se u tranu në në amë krejt, asë për marë o buk, asë të në full, asë për në një, asë se që është mëre për e qumë të hoxha, e qumë të prifti, që në mërgjin, që në e... His... Në ndujshem... Jo, baba, jo. Qingji, vogël, ri, me ndushëm, ba, ban, se me rikat, jumë kristushëm, ba, ban. Qingji, vogël, ri, me ndushëm, ba, ban. Se me rikat, jumë kristushëm, ba, ban. E vogël, ri, me ndushëm, ba, ban. E vogël, ri, me ndushëm, ba, ban. Unë e vogël, ri, me ndushëm, ba, ban. Wheels of the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels of the bus go round and round, all to the town. The wheels of the bus go round and round, round and round, round. The wheels of the bus go round and round, all to the town. Wheels. Okay, enough. Go. Ajë, kështë për djenë marë. E di që nonat se përbalujnë asë një po. Baba lartë, adin fëmija i parë, masa viteve, ka njëherë devijojmë, e të projmë. Po, na nuk, se kam një manual që është do të me usilë me një fëmi, edhe kam shoqë edhe krejtë. E duham, Evan! Okej, falëndyrë. E, që ajë të rëbutin grave të halkut, ashtu? Ja. A bon me ditë. Unë mundova, mindovesh, dy dëgju super të regullt. Kur vi, e thash, vi ose me autobus nesh, ose me taksi nesh, edhe nalesh në semafora, shyrë dikosh, një qik, një djallë. Edhe thash, kur i busqesh e përshëndethat, Robert, a bën, ta bojmë një foto... Me nanët. Ja që i nanës. Edhe thash, në fillim e kisha siklet, si kur aji që dha na i tranove nanët, gratë, zdinë qysh me reagu, të po, okej, hajde dalëm. Edhe asë një nuk ka ndohë njët me thonë që të për cilit ngajt, për cilit nona, gjyshja, gjyshi, ose me mqu surpriz. Gjyshët dhe nona të qmenden mas dhe. Edhe të zyrtar, pa përmen me emna, jënë krimet tronat, krimet ekonomike, si surpriz të nona, që kjo që e nga në ti, që nga zgudzojna me full, kër është në emision. Nuk jam i shajt, që jam njëri i mirë, kena krejt meta, po nuk e di.